Përshëndetje miq të Publi Alb, ju njohim horoskopin ditor të datës 25 prill 2024. Ju njohim me parashikimin e yjeve për 12 qinjet zodiakale. Bëni subscribe në kanalin tonë YouTube për të ndjekur të parët. Shenja e parë zodiakale që është Dashi. Neglizhimi i mikut të ngushtë ose partnerit ka për të shkaktuar pakënaqësi të madhe mes jush. Edhe pse keni shumë presion në punë, duhet të gjeni pak kohë për ta. Shumë e rëndësishme që një ditë të gjeni veten të braktisur mes punës suaj dhe familjes. Demi, jeni i lodhur duke punuar shumë por pa shpërblim. Bëni gjithçka që të shmangni rezultatet katastrofike. Edhe pse puna juaj ju ka mërzitur shumë, keni një mundësi të mirë që duhet ta prisni pak. Binjakët, e vetmja gjë që dëshironi është të argëtoheni. Keni tundimin për të thyer çdo premtim që keni dhënë një miku për hir të një takimi romantik. Gaforia, mendimi se keni ca punë për të bërë shqetëson shpirtin tuaj. Bëni një listë të tre punëve që duhet të bëni më njëherë sapo të mbaroni dhe çekojini ato. Shumë e rëndësishme të jeni të koordinuar me punën tuaj. Luani, përpjekjet për të imponuar të tjerëve atë që ju besoni ka për t'ju shkaktuar shumë pakënaqësi. Më mirë shmangni biseda të kontroverse si feja dhe politika. Nëse doni që të provoni diçka të re, duhet ta mbani butonin e shtypur. Virgjëresha, për të arritur famën dhe pasurinë që dëshironi, duhet të bëni një plan praktik. Nuk mjafton vetëm kreativiteti i lartë dhe mënyra se si ju i konceptoni gjërat, por duhet keni aftësi teknike për t'i kryer ëndrat në realitet. Shumë e rëndësishme të jeni edhe me kombën tokë. Peshorja, ju keni një kohë të re të moral, nuk do të lejoni që një manipulator që të ketë përfitimet nga ana juaj dhe nga ana tjetër, duhet keni më shumë respekt për njerëzit perimor. Nëse kërkoni dashurinë, do ta gjeni sot. Akrepi, për ju të dashur akrep, thuaj se keni lënë pas dorë disa nga detajet më të rëndësishme që ju kanë çuar në gabime. Fokusimi aty ku jeni në gjendje për të korrigjuar gabimet do të reflektojë vetëm tek ju. Shumë e rëndësishme të keni më shumë besim në vetvete. Shigjetari, do të merrni pjesë në një konferencë kulturore ku do t'ju iluminojnë dhe do t'ju mbushni disa informacione të cilat ju nuk i ditët më parë. Gjithashtu do të takoni edhe njerëz shumë interesant, të cilët duhet bëhen gati për të ndryshuar mendimin me ju dhe me një person tjetër që keni vlerësuar prej shumë kohësh. Britsjapi, një feedback pozitiv do të vijë dhe do të frymëzoj për të provuar në fakt çdo gjë, të cilat janë të panjohura dhe me sfida intelektuale të cilat ju i pëlqejnë shumë, bëhuni gati për këto sfida. Ujori, njerëzit duan të mësojnë nga përvoja juaj se cila është më breslëndse dhe në fakt duhet të shikoni veten si një profesionist i afirmuar dhe keni të gjithë specialitetin dhe nevojën e duhur për ta bërë këtë gjë. Keni përvojën e jashtëzakonshme për të bindur të tjerë për të ecur më shumë përpara dhe duhet bëheni frymëzim për ta. Pa u mbërkohë, mbylli me shenjat 12 zodiakale që janë peshqit. Një gjobë e madhe apo faturë tatimore ju shqetësojnë shumë. Merrni shkas nga kjo për të hartuar mënyra të reja për të hequr shpenzimet e tilla në të ardhmen apo dhe për të gjeneruar më shumë para.